Kemi kaluar kështu në pjesën e mysafirit në kuadrë të programit të pasdites, ku sot kam knacin që pjesë të programit kam drejtorin e kupshtit Edina, zotri Bari Shalci, dhe do të flasim për edukimin e fëmijëve dhe në përgjithësi për rolin e institucioneve, sa i përket zhvillimit dhe edukimit të fëmijëve. Ndëruar, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Fillimisht nisim bisedën tonë pikrisht me rolin e institucioneve në vazhdimësi do të thotë për zhvillimin dhe edukimin e fëmijëve në tarme. Familja është faktori parë në formimin e personalitetit të fëmijët. Që do të thotë është faktori pazëvendësueshëm. Mirë po, në këtë aspekt familjes ndihmë të madhe i sjellin, apo të themi i japin më mirë, institucionet parashkollore dhe ato shkollore. Pra, institucionet parashkollore luajnë një rol shumë të madh në zhvillimin e fëmijëve, pasi që është rrethi i parë edukativ pas familjes. Kështu që në institucionet parashkollore duhet t'i kushtohet rëndësi të veçantë stafit, i cili duhet të jetë staf i kualifikuar, jo vetëm stafit, po duhet i kushtohet rëndësi edhe punës që kryhet në institucionet parashkollore. Po jo vetëm në institucionet parashkollore, po dhe në ato shkollore, fillore dhe më të larta. Institucionet parashkollore kanë një rëndësi të madhe për fëmijën. Kur them kanë rëndësi të madhe, bazohem në atë se fëmiu disi pavarësohet nga familja, nga rrethi ku jeton, edhe fiton një lloj vetbesimi për të ardhmen. Ai është i përgatitur faktikisht për klasë të parë. Mësohet me rregullat, mësohet, njoftohet me shkronja. Po pikërisht këtu dua ndërlidhja me cilat janë qëllimet në përgjithësi të institucioneve, konkretisht atyre parashkollore. Qëllimi i institucioneve parashkollore është socializimi i fëmijëve, zhvillimi i fushave të aktivitetit, si dhe puna praktike. Kur jemi te socializimi i fëmijëve, në institucione, sa i përket socializimit, fëmijët kanë mundësi të shoqërohen, të mësojnë rregullat e shoqërizimit, të mësojnë prej të tjerëve. Kështu që, sa i përket zhvillimit të fushave të aktivitetit, i kemi disa fusha të aktivitetit cilat fëmijët i hasin në plan programet parashkollore, si është për shembull gjuha dhe komunikimi, matematikë, njohja e vetës dhe e botës, edukat fizike, edukat muzikore dhe art figurativ. Me të gjitha këto, fëmijët në institucionet parashkollore kanë rastin të njoftohen. Ne kemi pas rast para viteve të mëparshme të mësojmë me libra një hap drejt shkollës, kurse tash e kemi librin që është dalë në këtë vit, po thirë tash të thesari i dijes, që është mjaft i libër praktik edhe janë duke punuar pedagogët me ato libra. Edhe unë e pipër si edhe i fjalët e mësuesve, fjalët e pedagogëve, se janë shumë libra të qelluara. Po, në këtë rast, roli i familjes, sa i përket shtytjes së fëmijës drejt shkollës, konkretisht gjatë kohës sa ata ndjekin në kopshte pjesën e parashkollorë? Roli i prindërve, tash prindërit janë vedisushëm, kanë rol shumë të madhë. Ata insistojnë edhe ati që nuk duhet fëmiju në institucionet parashkollore të mësojnë për shambull, të mësojnë germat. Une kam rast bisedemi pedagogën, që do shpër sionisa, e thotë, fëmiju duhet të njoftohet me germa, e me gjitha ato që jënë të parapame për pregaditje për vijim në klasën e parë. Jo të mësohet, po të njoftohet. Kështu që gjithë herë thotë që nuk bën që fëmiju të mësoj shkronjat dhe të shkoni pregaditur. Po, imësoj fëmiju të shkronjat para kohë, këta pjetëm tëre pej përvojës, atëheraj nuk do të jetë interesin kur të shkon në klasë të parë. Pra sy se të gjitha i din edhe ati duken sot unë i këto pjedi dhe nuk zion interesin për të më të tjeshu. Andaj i lus të gjithë ata që pojnojnë në sionë e parashkollore, mësi më dhënsit, në këtë rast pedagogët, që mos të mësojnë germat, po ti bëhet njoftimi i fëmijëve me shkronja. Jo mësimi, po njoftimi. Jo, sigurisht ju bjet të ndishtë edhe aktivitetet apo ordë cilat në bëha në kopsh në juaj pikrish me këta fëmi. Qka hezitojnë në më shumë fëmit e pjesës parashkollor? Në cilat aktivitetet ndështëta nuk ju pëlqejnë apo a kontë një lëndë janë më të anojnë më shumë ka gjua shqipe, nga vizatimi? Fëmijët, si fëmijës dhe herë janë kureshtarë.
Unë nuk kom has prej përvojës time 4 vjeqare që fëmiju mos t'i duket interesant në institucionet parashkollore, se gjithë gjë, si më dhënë, se te kam parasysh që t'jo bojnë interesant atë lëmitë cilën kam e zhvillu më rënda ditës. Kështu që nuk kom pas rast me pa atë që kanë nuk orë të interesum. Po që kam kara mu, si kureshtarë, kështu me vrejt, fëmijit shumë kanë qef me ngjyros, me vizatu, me këndu, këto i kom has kur kom hospitu në për orë të pedagogeve, kështu që me thonë drejten, nuk kom hasë në atë që nuk dëshëron fëmijët, janë kërështarë për gjitha, për këndim, për vizatim, për njohje natyres, kështu që janë shumë kërështarë dhe për moshën që e kanë, mu më duken shumë vigilente dhe shumë inteligent fëmijë kemi tash në këtë kohë. Po, cili është dalimi i ndëruar prej atyre fëmijëve cilët vetë ndjekin institucionet parashkollore dhe përgatiten drejt shkollës? Me thonë drejtën, dalimi është shumë i madh. Për arsye se fëmijët të cilët vijojnë në institucionet parashkollore, ata njihen në rreth, njihen me shok, njihen me problematika të ndryshme, njihen me matematikë, njihen me art figurativ, njihen me art muzikor. Kështu që i ka lamit fushat të cilat këta kanë rast më njohë në institucione parashkollore, fëmijë të cilat nuk vijojnë institucione parashkollore, ata nuk kanë rast. Andaj me keqardje them, ata fëmijë më dhimsen që nuk mund të vijojnë në institucione parashkollore. Kisha me apelu të gjithë prindërit që fëmijët, nëse kanë mundësi, t'i dërgojnë institucione parashkollore. Fëmija është armëria jonë. Duhet i kushtojmë rëndësi shumë të madhe fëmijën. Kështu që fëmiju, ai i cili vjen, po thon prapë është larg si nata me ditë me atë që nuk shkon në institucionet parashkollore. Mas pari qëndrimi si qëndrim në klasë nuk e ka. Nuk ka pas rast me qëndrim në bankat shkollore. Ky ka pas rast 3-4 vjet, ai s'ka pas rast asnjëherë. Dhe më një dallim i vërtet aty. Po është pak ndoshta edhe kjo pjesa kur ata e ndin veten më të pavarësuar prej familjes pas që mësohen në kopsht të kalojnë shumicën e kohës larg familjes. Sigurisht që po, sigurisht që po, ata pavarësohen edhe i vrej, ata cilët vijojnë, shkojnë në institucione parashkollore, shkojnë shumë me qef në shkollë. Ki raste të ralla edhe ata cilët nuk kanë dëshirë, po ato janë raste shumë të ralla. Përgjithsi, fëmijët që kom bisedu me prindë, që kanë kalu, kanë shku në shkollë, ata nuk kanë probleme me fëmijët e tyre. Fëmijët e tyre janë adaptu shumë mirë, ju kanë adaptu rrethet, ju kanë adaptu kushteve të shkollimit, kështu që po them janë njoftu edhe rreth qëndrimit, edhe rreth sjelljes, edhe rreth përshëndetjeve të cilat i mësojnë në institucione parashkollore, këta kanë rast, ata s'kanë rast. Kështu që përshëndetje të mëdhenj se në ata fëmijë s'ka mundësi me viju në institucione parashkollore. Unë doja t'ju pyes, a mendoni se ndonjëherë janë edhe të tepërta për ta ndoshta të gjitha ato shpjegime dhe gjitha ato që ju bën fëmijëve në atë moshë? A do të jenë ato një mbi ngarkesë për ta? Nuk ma merr mendja që është mbi ngarkesë, nuk është mbi ngarkesë për arsye se të gjitha institucionet parashkollore kanë plan dhe programet të parapame për grup moshat e tyre. Për shembull, ne kemi plan programet për moshat 3-4, 4-5 dhe 5-6. Kështu që ekspertët i kanë përpilu ato plane, kështu që nuk ma merr mendja që ka mbi ngarkesë. Punohet në kuadër të planeve dhe programet të cilat i kanë aprovu Ministria e Arsimit në kuadër të Republikës. Me që jemi tek parashkollorët, na tregon se si rrjedh një ditë e zakonshme të ta, cilat janë aktivitetet që përfshin një ditë? Po, pranimi bëhet në mëngjes, si zakonisht në ora 7:30, bëhet pranimi, fëmijët vendosen në për vendet veta, në për klasë të veta, se cilë në grupë moshënëve të caktumë, bëhen ushtrime të mëngjesit në fillim, pas ushtrimeve të mëngjesit praktikohet larja e durve, përgatitja për ushqim, bëhet përgatitja mëngjesit, shkojnë fëmijët, hajnë mëngjes, kthehen prapë në klasë edhe vazhdohet deri në ora 12 me planet dhe programet që ti ke paraqitur mësuesja para ditë të caktuar me cilën është në vijim në ditë të caktuar. Po, a organizohen edhe shëtitje të ndryshme në kuadër të kopshtit? Po. Që të njoftohen fëmijë të konkretisht për shkak me muzeun apo stacionin e kurudhur? Po, kemi pas rast në vizita të ndryshme, bile institucioni jonë parashkollor ka pas vizita të ndryshme në gjitha këto institucione, në muze, në stadionin futbolistik, në aeroport, shkollën e mesme të policisë në Vështri, në Ranç, fabrikën Vipa Chips. Kemi pas rast vizit një prindit e cila ka punu në Barnatore, nga ka mësu vizitën në Barnatore, në Lulisht, në muzeun e Hekurudhës në Pushkosovë, kështu që kemë pas, po thëmë, vizita e vizitat e larmishme. Ne gjithë dëherë në vjetë, një herë e praktikojmë me dalë vizit një lojshetije në Gërmi.
dalim një vikendin me gjithë fëmijët, e kam fjalën për këtë moshës 4 deri në 6 vjet. Më intereson të di edhe për aktivitetet e cilat zhvillohen gjatë ditës në kopsht, a angazhon fëmijët që të bëjnë diçka, qoftë edhe një vizatim edhe në shtëpi. Për ato që është shpjeguar gjatë kësaj. Po, tash kemi filluar praktiku Sosia ka filluar të praktikojë që atë që zhvillon në kuadrin të plan programeve brenda ditës, që ndonjëherë, jo gjithëherë, po ndonjëherë të jap me vete edhe ndonjë vizatim apo ndonjë mësrim detyrë, po diçka të vizatojnë, t'ja sjellin mësuesin. Kështu kemi pas rast të disa fëmijë kanë sjellë mësuesit vizatime të ndryshme, lodra të ndryshme, kanë punuar me plastelin, e kanë formuar ndonjë lodër, ja ka sjellë mësuesit me gëzim të madh. Kështu që edhe neve na ka shtuar të korrektin kur fëmiu ne ka sjellë ato vizatime, ato lodra që ka formuar me plastelina ndryshme, me sene të ndryshme. Unë njëherë isha në vizit në kopshtin tuaj dhe më bënte shumë përshtypje si një solidarizim mes fëmijëve që mbretëronte aty. Gjitha lojrat e përbashkëta, si arrini që t'i mbani në kontrol ashtu? Po, shiqo, me vullnet të madhe, me përkushtim të madhe, të gjitha arrijen. Edhe pse po them kjo është punë e vështirë. Unë shpeshherë këtë punë e krahasoj me punën e minatorit. Me punën e minatorit në minjera që në horizontin e 10-11 mos tëmë. Është punë shumë e vështirë, po është punë e këndshme. është punë e lezetshme, se kemi punë me një mosh pashërë. Mosh e cila nuk din të veproj gjera të këqia, po vetëm të mira. Edhe atë nëse e bën dë njerë, e bën pa qëllë. Fëmiju është e ardhme a jonë. Unë e me thonë dhe jetë një beli i duf shumë fëmijit. Nga natyra është i duf fëmijit edhe jam shumë i afert me ta. Po, prindrit, me prindrit, a keni ndonjëherë probleme në atë aspektin? Pse fëmiju jem kështu, pse aj kështu? E dim që ata gjithmonë mundohen sa ma mirë gjithë shka për fëmijit e tyre, po nga njëherë edhe... Fëmijit janë kureshtarë, po mendoj prindrit janë kureshtarë shumë për me fëmiju ti me arritë sa ma tepë. Po. Mirë, po, ne jemi institucion parashkollor, atë që ka dëshirojnë prindrit, gjithdoherë nuk mund të arrim. Mirë, po, mundohemi që t'ja plesojnë dëshirën prindrit. Nëse prindi kanë të një dëshirë të veçantë, ne mundohemi gjithdoherë t'ja plesojnë dëshirën prindrit, ne jemi aty, zbashku me personelin që prindve t'ju plesojnë dëshirën, po njërët edhe fëmijve, jo vetëm prindve. Përveç edukimit të ndërruar dhe hapave të parë që na tregua që marrin fëmijët në institucionin e juaj konkretisht, siç është njoftim me shkronjat, me numrat, çka karakterizon thjesht edhe një ditë tjetër të këtyre fëmijëve? Sa i përket përgatitjes drejt shkollës? Po, përveç përgatitjes, ne merrem edhe me aktivitetet e lira. Ne kemi oborën pranë kofshit tonë, është oborë i mobilium me gjitha ato elementet për cjesë, mos tëmë gjitha, po një pjesë. Kështë që fëmijët kanë rasin, dalin, të lozin, lojnat të ndryshme, me thas, ato lojnat me thas, lojnat me ato shkopenjët. Kështë që i kanë mundësi, për mes lojës, edhe të zhvillojnë aktivitete. Kështë që zëherë për mes lojës, zhvillojnë mësuesit aktivitete me fëmijë. Sigurisht që ju ka rame pa edhe ata fëmijë cilë ti kini për cilë nga parashkollor, do thotë në klasën e parë. Sigurisht kanë vazhdu me qenë pra pjese, kopshtit juj, edhe gjatë kohës tjetër, sa janë në shtëpi për ti për ato përgatitjet për shkollën e gjitha. Qka kini vrejtë ndo një ndryshim? A janë plan programet mësimore sot të ngarkuara për ta? Sa i përket hapave të shkollës, që është klasa e parë? Me të thonë drejtën, plan programet janë ngarkume, po bazona në librat që ti kanë fëmijët, që ti batin me vete. Librat e nëzëndëve, jo vetëm klasëve të para, po për gjithë shkollëve filore, pi për jashtë e shkollat e mesme, që atë janë tritur, janë shumë ngarkume edhe shumë kanë peshtë të randë që me batin fëmijët. Unë kisha me apelu që institucionet përkatëse të ndërmarën diçka rreth këtyre, po më ndërë rreth peshës, rreth librave. Ndoshta janë parapame e plane programe mirë, po ato janë kërkese madhe për fëmijën. Ti bartë 15 kg, 20 kg në shpinë është, me të vërtet është shumë kërkese madhe për fëmijën. Po ato plan programe cilat janë të klasë parë, sigurisht i keni pare dhe jo vetë. Sa e kanë fëmijë të vështirë thjesht që të shkputën prej një jetë e krej tjetër dhe që përshtatet asajt librave? Plan programet janë shumë ngarkume. Unë kom pasë rrasë vetë me punu me disa fëmijë, se i kom pasë disa fëmijë që kanë shkutën në shkollë, po më dhe në klasën e parë, që edhe në klasën e dytë e tretë, janë shumë ngarkume. Besë mund duhe ndë njëherë me mendu, matematikë me pasë mendim, edhe me pasë se si zhjënë ato probleme. Jëtë ngarkonë, mirë, po këta kam para pa,
po mendim nga Ministria e Arsimit, unë nuk jam kompetent të flas për to plan programat, janë kompetent, po për mendimin tim janë ngarkesë madhe për fëmijë, po nuk duhet të thotë që janë ngarkesë ose po shkojnë përpara. Tash veç po mendoj zhvillimi ekonomik e gjitha ato e kanë bërë atë që ndoshta edhe kanë prapa që të jenë të ngarkuar në këtë mënyrë fëmijët me këto plan dhe programe. Po, atëherë, i ndërruar, ju na treguat në fakt edhe dallimin mes asaj që se ishim duke diskutuar për parashkollorët, dallimin atyre fëmijëve të cilët ndjekin kopshtin dhe atyre të cilët nga shtëpia kalojnë drejt në shkollë. Unë do doja edhe një mesazh nga jo. Po, mesazhi im është ky që ne çdo herë si prind, po flasim këtë as si prind, të jemi shembull i mirë për fëmijët tanë. Që fëmijët tanë të arrijnë suksese, se janë shumë të ngarkuar. Si në shkollë fillore, si në shkollë të mesme. Mos ju krijojmë stres e fëmijëve. Kjo vlen edhe për mësimdhënësit. Nuk e kam fjalën për mësimdhënësit në institucionet parashkollore, po e kam fjalën për mësimdhënësit në shkollat fillore dhe të mesme. Janë fëmijë shumë të ngarkuar edhe po krijojnë vetë mësimdhënësit streset e fëmijët. Unë përmend një shembull kështu konkret. Për shembull, janë testet. Janë parapame testet mbrana muajit për shembull. Mirë po shkon bëhen testet në lëndë eksakte, si është matematika, fizika, kimia, biologjia, mërënda javës, ose ditëve. Unë po them, lëndët eksakte, cilat janë lëndë të vështira, e cilat krijojnë stres të fëmijët, atë po krijojnë stres, pas për përvojës për plas, e kom fëmijën në shkollë të mesme, që të prolongohen, ndoshta i kam një plan program të gjithë profesorët mërënda javës, po le të gjejnë ata gjuhë të përbashkët që këto teste të cilat i kanë parapame për javë, për mbrenda asaj jave, të miren në mes vete dhe të gjejnë një kompromis, të gjejnë një zgjidhje që për shembull testi i matematikës mos bëhet së bashku me testin e kimisë, ose mbas dy ditëve të kimisë, ose të fizikës, ose të biologjisë. Po të gjejnë mësimdhënësit në gjuhë të përbashkët, kështu që të pyesin fëmijët këtë javë. Kemi test nga matematika, a keni test nga kimia, fizika, biologjia? Njërë që ata të kenë kohë të përgatiten? Të përgatiten, mos të ngarkohen. Edhe nxanës i mirë kjo janë stres. Pilojmë të nxanësat që nuk mësojmë. A i mi i shkelqyshmi, që lështë i shkelqyshmë, për të është stres edhe është ngarkes. Po të thëmë për i përvojës. Duhet që edhe drejtoria e shkollës, po edhe organet më të larta, nivel të republikës, që këto gjera, testet, mos të mbahen brenda javës, po mbrenda muajit, ose mbrenda muajit e gjysë. Jo mbrenda 2-3 ditëve të mbahen matematikë, fizikë, kimi, biologji. Se janë ngarkesë për fëmijë, është stres, është ngarkesë e madhe shumë për fëmijë. Atëherë nëse nuk e ne përtështuar diçka tjetër, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e programit tonë. Ishte kënaqësi, faleminderit. E pra, shikues të nderuar, ardhëm këtu në minutat e fundit të rezervuar sa i përket mysafirit në studio, ndërsa tani i lëm radhën një histori tjetër e cila na flet për dhëmbët e parë tek fëmijët. Do të shohim se kur fillojnë të dalin ata dhe cilat janë mundimet në fakt që shkaktojnë tek fëmijët gjatë kësaj faze.